me raportin institutit mjekësis ligjore në Lozanë dhe me raportin mjekësis ligjore ekspertve ndërkomtar që është nëzjerë këtu para mbi 2 vitesh, konstatohet se kjo nuk ka qenë vdekje, po vrasje nga personat të tretë, nga personat tjerë, dhe më thonë nuk bëhet fjalë për vetë vrasje. Kretë kjo shpejtësie deklarimeve të ndryshmet policisë, prokurorisë, kretë kjo ka pas një rol negativ dezinformus të medjave, duhet theksuar se deklarata e ish krye prokurorit të prokurisë themelore të Prizrenit, Syl Hoxha, që ishte atëherë, tash është prokuror special, kyçja e jashtëligjshme e tij në rastin e Astrid Deharit, duke qenë një prokuror zyrtar që ishte caktuar për rastin, dhe shpallja e hetimeve të mbyllura dhe vetvrasja e Astrid Deharit, do të thotë nuk ishte krejt e rastishme, ishte e qëllimshme politikisht. Për këtë Syl Hoxha më vonë edhe u dekorua me pozitën e prokurorit special. Dhe u konfirmua ajo që kishin thënë familjarët e aktivistët e lëvizjes vetëvendosje. Pra që Astriti nuk është vetëvrar, por është vrar dhe atë vetëm sepse ishte aktivist i lëvizjes vetëvendosje. Pas publikimit të Institutit Zvicran, pra të raportit të Institutit Zvicran, ne kërkojmë që Prokuroria e Prizrenit të mos merret me hetimin e ri për vrasjen e Astrid Deharit. E njëjta prokurori nuk mundet të siguroj e as ndërtoj besueshmërin mbi hetimin e këti rasti. Pra e njëjta prokurori nuk mundet, pasi që ka humbur besimin dhe pasi që është involvuar në këtë rast, të sjell hetime objektive mbi rastin e Astrid Deharit. Ne kërkojmë nga prokuroria speciale që të merë në trajtim me hetim rastin e aktivistit ton Astrid Dehari, dhe që asë një zyrtar, a prokuror, si që është rasti Syl Hoxhës, pra që kanë qenë të përfshirë në këtë proces, të mos jenë të përfshirë më në hetime, por të thiren si të dyshuar dhe si të shmitar. I njëjti nuk mund të heqë përgjegjësinë nga vetja. Ai është krye prokurori shtetit dhe ka përgjegjësi karshi prokurorëve të Republikës së Kosovës. Unë sot dëgjova dhe deklaratat e krye prokurorit të shtetit, por edhe njëherë i bëjmë thirrje për nisjen e hetimeve të brendshme për gjithë ata të cilët kanë qenë të përfshirë në këtë proces. Dhe po ashtu, përgjegjësit dhe drejtuesit e institucioneve, qoftë në shërbimin korrektus, si që përmendi edhe Zoti Kurteshi, në drejtorinë e burgjeve në Prizren, qoftë në polici, qoftë në prokurori, qoftë gjyqtarët që kanë qenë të përfshirë në kompletin skenim të këtij rasti, duhet të shkarkohen.